Me qeverisjen ton, shërbimi ushtarak bëhet i detyrueshëm. Këtë deklaratë pati bërë 2 vite më parë, kryeministri Kurti nga foltorja kuvendit të Kosovës po hoqë me qeverisjen e re të cilën do të udhëheqte vet ai, shërbimi ushtarak do të bëhet i detyrueshëm. Shumë muaj më pas këtë ejnte ishte pikërisht një deputet nga Lëvizja Vetëvendosje që i kërkoj ministrit Armand Mejhaj përgjigje mbi këtë propozim. Projekti i shërbimit të obligueshëm ushtarak ka qenë premtim elektoral edhe atë qysh në qeverinë Kurti një. Ani pse pyetjen e bëri bashkëpartiaku i tij ministri Shmangu me që njëti dha një përgjigje tjetër. Nevoj shtetërosi do jetë edhe ligji për rezervë vullnetare. Në shosin të armë Kosova du të aketë edhe një rezervë vullnetare pi 20.000 vetë që janë shërbim për mes nevojave të kënë shtërvitje të caktume mërëna vitit. Pyetja u përsërit me që përgjigja nuk ishte ajo që kërkuaj. Rezerva vullnetare nuk e përplëtsën atë idejën për shërbim të obligueshëm ushtarak. Këtë një ide tjetër, edhe rezerva vullnetare tash po del ide e re. Përgjigje për rekrutimin e rezervave morën nga generali Nazmi Ibrahimaj, i cili pohoj që nuk ka ngecje në procesin e rezervave ushtarake. Nuk kemi ngecje, nuk kemi përparim, po jemi në ato suazat e planit afatgjashëm. Për shmangen e ministrit të mbrojtjes në disa pyetje, kryetari Komisionit për Siguri, Beg Berisha, pati një qëndrim. General, thuj që kja e obligueshme, ushtria nuk bëhet burrë e ka përsejmë, këtë punë konë bëshë fjallë elektorale, ministrëve dhe ka përsejmë. Për gëzime me ironi për punën e ministrit Mejhaj, pati Rashit Qalaj. Që i e dini që ka qenë një konkurs në përëci në Kosovës dhe shumë pjesëtarë për zëtës kanë aplikuar. Gjatë mbledhjes së këtij komisioni u diskutua dhe numri i rezervave të trupave ushtarake, fondin e sigurisë, pastaj rritjen e pagave dhe gradimin e generalëve, i cili është në fazën finale.